Falsifikoi firmën e ish bashkëshortit, dënohet me burga aktoria Rudina Dembacaj. Aktoria Rudina Dembacaj është dënuar me 6 muaj burg nga gjykata e apelit, dënim që i është konvertuar në 80 orë shërbim prove. Për shkak të rrezikshmërisë së ulë dhe dënimit, në një vit, gjykata vendosi që ajo të mos kryej dënim me burg, por jashtë sipas saj. Ka qenë ish bashkëshorti i saj që ka kallëzuar penalisht Dembacaj pasi ajo ka nxjerr vajzën e tyre jashtë shtetit dhe ka falsifikuar firmën e tij në prokurorë. Prokurore e cila është firmosur dhe nga jati vajzës është e falsifikuar ndaj e bie ka dalë jashtë kufirit pa djenin e tij. Ka qenë noteri ai që ka përfshirë në këtë skem, por që nuk është dënuar nga gjykata.